pin najherë njeri kafe me kryp? Jo, kurr. Ja, ja, pin. Kur sefte, kur e çon nusën te opçina, te nona vet, atje që duhesh mi mshef nja 100 euro aty në kauç, Me një dhëndër, a? me jo dhëndër, ki hi tre ditë ma herët, një javë ma herët. Edhe asi, ta bëjnë kafen me kryp për me t'i provu nervat. Qofse shujsh, atëherë një voe në këpuca kur dush me dal, qofse e, ati duhesh me ja dhon nja 100 euro me ja lëshu nonës vetë se ta ka dhon qikën. Ama, e. Komfort special vetëm te autoshitësi. Suksesi i klipave t'juj, të nderuar vipa, varet edhe prej veturës. A ka komfort, a është luksoze, a është e pastër, pra në Pejë mos harroni te autoshitësi. Rolls Royce, Jeepat lloj-lloj, Audi interesante, ju presim. Telefononi. Respekt. Ky është vetura për Bajraktarin. Prizreni thënë myzhdexhi, i pari para krushqive shkon. Pra, janë të kompletum për një darsëm të mirë, po edhe për klipat, kongat e mira. Çdo të mirë suksese. Unë be diçka, ua, qysh po më giricon. I kam prish. O, zoti më. Boll Kamarier, lutem një pagesë. Lene, lene, unë e pagu. Ja, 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 unë, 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 jo vetë, Jo, unë, unë, kur thëmë edhe Unë, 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 po, që, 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 që. që, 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 kush ka ma shumë aj? Unë e pagu, që. Kush ka dollar, dollar kush ka aj? Ende askush nuk na ka lajmëru për 2 hektar tokë. Numrin e telefonit e keni aty. Aksion duhet me, pa, me bo për me pas reaksion. Pra, bereqeti s'vjen, po bona i punë. Respekte, telefononi. Pa para e keni telefonin. O besimtar, largohuni prej dyshimeve të shumta, meqë disa dyshime janë mëkat. Jo besimtari i mendon të gjithë si vetja e tij. Njeriu pesimist në çdo rast kërkon probleme, kurse njeriu optimist në çdo problem kërkon një shans të re. Një gotë e mbushur deri në gjysë, për një optimist është gjysëm e plotë, kurse për një pesimist, gjysëm e zbrazët. Pesimisti ka besim në vetvete, kurse optimisti në të gjithë. Vetëm optimisti i ndien kënaqësitë e jetës. Pesimisti prish punë dhe është shkaktar i kthimit në punë të këqija. Ai që është pesimist është i privuar nga kënaqësitë e jetës. Ai që nuk është optimist do të kundërshtohet nga të gjithë dhe do të mbet vetëm. Kur t'i lani me golden, du me ma bo qëtë frizurën mas një dy jave, se krejt kanë me murit flokët, ha, s'ka i gore. Po dhe 3, 2, 1, akcion, nisja. Oh, mas dy jave flokt kanë me ndal, ma mirë se 2000 euro me i dhanë, për me t'i lirë flokët. Pra, ky është rezultati mas 15 ditëve, pasi që me Golden Eagle berberi mi ka la Flok. Po më ka preferu, çdo ditë ka një me pi pak me qenë e ftoft. Respekte e na inshallah fitojmë vendin e parë, mos pritoni, boni like, boni share, boni follow. Çdo të mirë. Jo, be, ja be, kur gjë s'ka. Ky dizel turbo, dy turbo. E Luan, pse s'po jep sinjal në të majt kur po hin në të majt? Sa krejt dynjas mi tregune ka ka mu kthy a n'djathta, majta. Përshëndetje gjithëve, pra kemi ardhë këtu në vizitë. Për me shku edhe në Prapashticë, kush e pat emrin e? Grashticë, Prapashticë, Keqekoll. Prapashticë, Keqekoll. Se qa po duhet? Po na duhet trull. Një hektar për vikendica që shi thënë ma shqip Villa. Villa, villa. Ma villa edhe për me Që Që edhe me Erblinin këtu Erblin! Eluan! Që afër xhamisë jena Pra Nga pronari Numrin e telefonit e keni aty në ekran Na thirrni, na lajmëroni Bon edhe prej rrugës ma Përshëndetje dhe respekt të gjithëve. Deshta me prezentu këtë aparat që më kanë dërgu prej Londrës Anglisë. Prodhohet në Amerikë. është për Parkinson. Parkinsoni fitohet nëse hajmë rrush pa la, nëse pim ujë bunarit pa e vlu, nëse në naj tragjedi, pastaj prej rrahjeve të boksit, Numrin e telefonit që pe qes aty kush don diçka me i tregu çka të mujt diçka, por ma s'mirti është te doktori, po ka doktora që ndoshta s'kan dëgju për këtë aparat, që të deshta këtu lëshohet, rrin sa duhet edhe lajmëron telefon sa duhet me ndërpre. Faleminderit. Zonja dhe zotri, përballë Gorenjës, në Prishtinë, në Veternik, ipet objekti me qira, i cili është në renovim e sipër, 5 shkaqe që duhet ta merrni këtë objekt janë i renovuar fantazi superior, pastaj ka i ka 4000 metra katror me çmim 16000 euro plus TVSH-ja, mund të bëhet qendër tregtare, mund të bëhet fabrikë për prodhimtari çfarëdo lloji, klinikë moderne, spital aktual, ndonjë shkollë e mirë, e lezetshme se ka edhe oborr, edhe parking edhe tanat. Numrin e telefonit e keni në ekran, mos harroni të na telefononi, thirrni, bashkëpunojmë dhe shtym Kosovën tonë të shkojë përpara dhe moderne. Një lokal nga pronari në Prishtinë, prej xhamisë Llapit e deri në Bardhosh. Anë në djathtë, anë në majtë njësoj është, me pas lokalin katin përdhes, nalt me qenë shtëpia, numrin e telefonit e keni, presim për bashkëpunim. Pra, prej xhamisë Llapit e në Vranjevc ku shku, anë në djathtë apo majtë, në shtëpi me lokal nga pronari, pra prej xhamisë Llapit deri në Bardhosh, nga pronari telefonin e keni aty poshtë, thirrni ju presim. Faleminderit. Përshëndetje. Unë sot nuk jam as gjinekologu juaj, unë sot lokalin me qira te ambulanta në Ulpian apo ngjit me xhamin thuja se apo te posta e re në Ulpian te tregu, pra ma qendrës s'ki çka me lyp ma mirë se te Skënderbeu atje. Është 90 metra katror, vazhdoni shikoni videon edhe do t'ju Përshëndetje. Unë sot nuk jam as gjinekologu juaj, unë sot nuk jam as doktor pediatri juaj, por prezentoj këtë objektin, lokalin, i cili ka 80 metra katror. Deshta me ju sqaru që paramendoni mas nja një vjet a shkon a nuk shkon xhamia kur kryet, kjo shpirtin e jetë për një butik, për një librari. Por mund të jetë edhe prapë një klinikë, ambulancë, i ka 80 e kusur apo 90 metra katror janë që mund të shfrytëzohen. Është klima, janë gjitha qyre bardhë, si me konë barnatore. Fantastike diçka. Që edhe kënena është një pjesa e kompletuar, moderne, e pastër, e rregulluar. Ju presim. Invertori? Invertori me marrëveshje, me marrëveshje. Pasi edhe çmimi, sa ishte çmimi? 1250 euro. Apet me marrëveshje, që edhe këtu për me motrat medicinale, jo frigiderat, jo sende, frigoriferat, falni se. Gjenerata juaj ala, gjenerata jonë ala kemi Këtu është WC-ja. Pra, ta bim Gjermanin këtu. Verstehen oder nix? Dankeschön, bitte schön, auf Wiedersehen. Se plani A ose plani B nuk kanë sukses. S'ka me u nal, se alfabeti ka dhe shumë shkronja tjera, veç përpara. O, krypa sa.